Mbroma Kokalari, shkurtimisht për aq kohë sa kemi në dispozicion, si po interpretohet fitoria e Trumpit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pak a shumë çfarë thuhet aty në media dhe në opinionin publik në analiza pse amerikanët votuan Trumpin dhe çfarë presin amerikanët tani nga presidenca e Trumpit. No, mbroma, presin një ndryshim radikal në Amerikë, sepse në katër vitet e fundit kemi pas shumë probleme me ekonominë, me inflacionin, luftra që kemi parë në Ukrainë dhe në Gaza, të dy ato luftra duhet marrin fund, sepse Amerika ka qenë një nga shtetet që ka furnizuar pa fund Ukrainën, dhe jo se janë pro-rusis, nuk janë fare pro-rusis, por gjithsesi është në të mirën e të gjithëve që kjo luftë të marrë fund në një formë apo në një tjetër, por fokusi kryesor është Amerika, mbyllja e kufirit të jugut, kthimi 15 milion imigrantëve që janë të futur në Amerikë në 3-4 vitet e fundit, ulja e interesit për biznesin, ulja, se që thash më parë, inflacionin dhe uljen e çmimeve të ushqimeve që është shumë i lartë momentalisht. E kuptoj. Këto janë arsyet pse amerikanët votuan Trumpin përkundër kandidates demokrate. Në mënyrë absolute, në mënyrë absolute. I mean, Kamala Harris, ata në fakt Trumpi është votuar edhe në 2020-ën. Ajo që po shohim ne tani është një humbje e 10 milion votave që Joe Biden i mori në 2020-ën dhe nuk po e gjejmë tash në 2024-ën që qarta si tregon që ishte manipuluar siç e kishim dyshuar, dhe fatkeqësisht Joe Biden dhe Kamala Harris në 4 vitet e fundit e ka shkatruar ekonominë e Amerikës, por gjithashtu edhe të botës, sepse çfarëdo që ndodh në Amerikë influencon direkt të gjithë botën, kështu që ishte pamundur për ato të fitonte. Kësaj radhe është hera e tretë që votohet për Trumpin, kësaj radhe kemi pasur nga ana jonë shumë demokratë. Kemi pasur demokratë që kanë votuar për Trumpin në zona që nisi prisnim kur, ishin komplet blu, që nuk i prisnim asnjëherë që mund ta merrnim votën, duke filluar edhe me New Yorkun që pati një miting fantastik para 2-3 javëve që tregon realisht sa ka ndryshuar çdo gjë në politikën e Amerikës. E kuptoj. Ndërkohë, çfarë pret bota ne do ta diskutojmë më tej, nëse s'ke diçka për të shtuar zonja Kokalari, edhe për të lënë kohë për të vazhduar aktivitetet e tua. Më pyet edhe se si po e presin në Amerikë, është momentalisht kemi, ne e krahu i Trumpit, kemi qenë goxha në shok, si dhe mos ata që i kanë qenë me Trump që në 2015, në të thajmë, kur në shok? Për herë parë ka vendosë. Pse? Po, sepse realisht në basë 2020-ës më ndonën që edhe e vilë në indeks e rallë, nuk përse kishim dyshimin tek fitimi, por shumë gjëra kanë ndryshuar, shumë gjëra kanë ndryshuar. Njerëzit të tërë amerikanët kanë qenë shumë koshient për manipulimin që u bën në 2020-ën dhe kanë dalë masivisht kësaj radhe. Dhe kjo ishte moto që kishim në të fshat që duhet të jetë votimi aq i lartë për Trumpin në mënyrë që të overcome që i kemi atë vjedhjen, manipulimin e votës. Ta bëjtë të pamundur pa ndryshimin e rezultatit. Që ishte vetë në mënyrë dhe ja dojmë, kështu që kam idenë që këte e tutje do jetë qëto një dojtë që do gjamë mirë. Oke, do të ashojmë më tej edhe në analizën që do të bëjmë në studio, në katër nivele, po themi në më kryesoret, ekonomia, të drejta sociale, emigracioni, politika e jashtme, po ashtu, falenderoj zonjën Kokalari, edhe ta shpërndaj pak bisedën në studio, ndërko që regjia më bën gati Skype-in tjetër. Qëfar presin Amerikanët tani për, le temi, realitetin, jetën e tyre të përdiqme në këto katër nivele, bu qëku? Ani shiko, se sa presin amerikanët e dinë ata më mirë, neve mund të themi me refleksionet që kemi nga... Po ne dim çfarë ju ka premtuar Donald Trump. Ne dim diçka dhe çfarë ndodh në jetën ekonomike amerikane, faktikisht, sepse Amerika është shteti i rëndësishëm. Unë një gjë desha të thosha në fillim që pavarësisht se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që jemi të qartë, është shteti më i fuqishëm i botës, prap fuqia e Amerikës e Shtetit të Bashkuar të Amerikës vitet e fundit relativisht ka rënë. Ka rënë edhe në aspektin ekonomik. Dhe kuptohet, kur bie në aspektin ekonomik, pastaj fillon relativizohesh edhe në fuqinë e saj për të qenë vendimarrëse absolute, si thua, për të vënë vulën përfundimtare edhe zhvillimeve jashtë vendit. Fakt është që ekonomia amerikane ka pasur probleme, ka pasur probleme të vazhdueshme. Nuk është e thënë që detyrimisht ka filluar me epokën e Bidenit problematika ka qenë e trashëguar. Ajo që mua më bëri përshtypje kësaj radhe, edhe nga kontaktet që kemi pasur me biznes amerikane, po dhe shqiptar, biznesmen që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që kanë dhe marrëdhënie pune, partnershipi me bizneset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është fakti që
Trumpi, në qoftë se, në 4 vjeçarin e parë, kur ishte president, ishte i qartë në atë çfarë do të bënte politika amerikane, pra do ishte proteksionist. Do të bënte çështë e mundur që të kthente, ta quajmë bizneset ose industritë amerikane, të cilat ishin në shtetet e treta, siç është Kina e tjerë, do t'i rikthente në SBA për të punuar, pra për të dhënë punë amerikanëve. Dhe këtë do ta bënte me politika proteksioniste, që praktikisht ishin problematike për botën në tërsi, dhe janë problematike politikat proteksioniste për botën në tërsi, mund t'jenë mirë për Shtetet Bashkuara të Amerikës në fat shkurtër, por për botën janë problematike, sepse krijojnë pikërisht ato tensionet e mëdhaja pastaj, që mbas tyre plasin luftrat, kështu ka ndodhur historikisht. Në paraqitjen që ai ka bërë për mandatin e tij të dytë, pra të kësaj radhe, dhe prania masive e disa biznesmenëve siç është Elon Musk në ta quajmë në fushatën e Trumpit, po afër tij, them që në këtë rast ai do ta ketë problematike bërjen e një politike proteksioniste. Pse? Sepse Trumpi, Elon Musk ose edhe biznesmen tjerë të mëdhenj janë ata të cilët janë të interesuar për marrëdhënie të mira edhe me Rusin, edhe me Kinën dhe me shtetet e tjera të BRICS-it. Për të shpërndarë dhe India. Dhe këtu, në qofë se... Kjo është një lojë kontradikte që duhet të ashojmë si të zgjidhet. Pra, në qofë se në mandatin e parë, Trump ishe shumë i qartë që do të rifuqizon të industrinë amerikane në përmjet masave proteksioniste, në kësaj radhe, a i nuk po shprejti tilë. Dhe fakti që a i ishë pacifist në deklaratat e ti, pra thot që on do t'i pushoj luftrat ja në botë, praktikisht, vë një pikë pyetje se si ai do të balancoj masat proteksioniste për ekonominë amerikane dhe shuarjen e konflikteve në vetë. Këto dyja janë në përplasje njëra tjetrën. Mirela, në nivel popullsie të thjeshtë, çfarë presin? Qofshin këta fermer, se okay, në një lloj forme Buxhuku e shpjegoi pak a shumë çfarë pritet të ndodhë në nivelin e industrisë, me ekonominë e madhe, me masat që Trumpi ka paralajmëruar. Po amerikanët e thjeshtë, pavarësisht pozicionit që kanë, çfarë presin të ndryshojnë jetën e tyre të përditshme? Qoftë në politikat e familjes, qoftë në sigurinë që mund të kenë me masat për emigracionin, apo qoftë për ekonominë që mund t'i preki ata drejt për drejt. Unë mendoj që ekonomia është e para në listë. Amerikanët presin një përmirësim të ekonomisë së tyre. Amerikanët janë pragmatistë. Çojnë protesta, unë e them, rritet çmimi i naftës, i galonit naftës, dhe amerikanët i kanë protest. Sonohet një drejt që ata mendojnë se ju përket i kanë protest. Pra, amerikanët nuk janë njerëz që ti gënjen kollaj. Amerikanët meritokracinë kanë shumë të shenjtë dhe ekonomia ishte e para në listë që ka qenë një vot kaq e fort për Trumpin. Mendoj që demokratët kanë humbur votën e njerëzve të bërë vetë në Amerikë, pra e të pasurve të rinj, apo të klasës së mesme, apo mbi klasën e mesme. Është një klasë e cila është mbi të mesmen, por nuk janë të pasur. Dhe zakonisht ka janë njerëzit që punojnë fort vetë dhe bëhen të pasur, dhe nesër fëmijët e tyre mund të jenë pasur me një pasuri të trashëguar. Pse? Sepse këta njerëz u testuan shumë nga izmat e demokratëve, nga kuotat për të futur emigrantët, kuotat për të futur njerëz të komunitetit LGBTI, apo njerëz që mund të kenë të gjithë të drejtën e tyre, demokratët janë mendje hapur, të jetojnë si të duan jetën e tyre, por jo të cënojnë vende pune, apo të cënojnë jetën e një amerikani straight të bardhë të drejtë, i cili punon, shkon, baron atë të torshin e ti, do të shkojnë në gjim. Ka besime dhe veta, konceptet e ti, mbi familjen, dhe nuk do që këto t'imponohen. Etj. Pra, në momentin që e drejta e njeriut përdoret për të cënuar të drejten e një target grupit tjetër, amerikanët mendje hapur çoroditen pak dhe të rriqen një hap mbrapsh dhe nuk votojnë të paktën. Pra, nuk kundështojnë, por nuk votojnë. Nuk e di, duhet bërë një analizë për këtë të dytën, për këtë që thash. Dhe ajo që është dhe më e rëndësishme është që nuk pan asgjë në administratën e kaluar, ishte në pilot automatik administrata. Nuk kuptuan më. Kamala Harris është një zonjë e cila nuk u provua, nuk doli nga primaret, nuk dihet në presion se si do të operonte. Pasigurie. Pra, një lloj pasigurie, të cilën e shfrytëzoi shumë mirë Donald Trump,
që mbajti bazën e ti me gjërat e ti, bardh e zi, ata që e duan, ata që nuk e duan, nuk do ta duan. Ai nuk është njëri që provokon dashurira të mesme. Ai është njëri që provokon o e do, o nuk e do. Por, duhet parë me shumë kujdes tani raportet e ti ndërkombëtare dhe ne do flasim dhe për geopolitikën e rajonit. Politikën e jashme, çfarë presin amerikanët, Kliçi? Të ndryshojë çfarë konkretisht në jetën e tyre? Diktatin e minorancës, ajo që sapo u tha numër 1-shi. Numër 2-shi, amerikanët presin që prioritetet e ditës mos jenë më çështje që janë pothuajse abstrakte për disa, pothuajse jetësore për disa të tjerë, por çështjet kryesore presin e ekonomisë shohin diçka. Unë mendoj faktikisht ndryshe nga Gjergji, unë mendoj që Elon Musku është proxy i Trumpit për të patur marrëdhëniet me botën jashtë Amerikës nga ana komerciale, por brenda Amerikës Trumpi do të zbatoj politika proteksioniste, platforma që ai ka propozuar janë politika proteksioniste, janë tarifat, janë dhënia e benefiteve apo stimujve financiar për bizneset amerikane. Ai do shkoj atë rrugë sepse ajo rrugja dha këto zgjedhje. Këto zgjedhje ai nuk i mori duke folur për paqe në botë, për pëllumba që... Dhe kjo është me sa duket ajo që duan shumica amerikanë. Unë do bëj Amerikën si që ka qënë, unë do bëj Amerikën e madhe. Dhe Amerika e madhe është koncept proteksionist, nuk është koncept universal. Gjëja tjetër mendoj që nuk po e përmëndim, por që është shumë rëndësishme në Amerikë, është emigrimi i paliqëm dhe ka një lidhje shumë të fort ajo me Kamala Harrisin. Ka një lidhje shumë të fort. Sepse ka patur vetëm një detyrë. Vetëm një detyrë. Në 6 muajt e para në kabinetin Biden, i është thënë, cari është përdorur shpreha dhe immigration czar. Ti e ke këtë në dorë dhe zgjidhe. Dhe në ndëshjen e saj, numrat e emigrantëve të paligjshëm janë më të larta që kanë qenë ndonjëherë. Pjesa tjetër administratës besoi u citua në mënyrë perfekte, pilot automatik, vazhdo drejt, nuk e dim çfarë bëjmë, dhe pasaj përpjekjet ishin të rrim në këmbë, mos rrëzohemi, dhe si ti maskojmë pra këto gjërat e vërteta dhe të rëndësishme nuk po shkojnë mirë, hajde merremi me objektiva periferal, me gjëra që nuk janë të rëndësishme për të gjithë. E kuptoj. Me që jemi tek emigrantët, para sa ta kaloj fjalën edhe nga zonja Kola, edhe nga zoti Osmani, dua t'i jap pak hapësir lidhjeve të drejtë për drejta me Skype, edhe për shkak të kohës kufizuar që kanë të gjithë personazhet që i kemi në distancë. Është në fakt një profesoresh, është Zeynep Al-Swai, është një zonjë e cila është drejtore e ekzekutive e AIC ose le të themi American Islamic Congress, sigurisht që është njohëse shumë e mirë e politikave për emigracionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe dua në analizën e saj mbase pa pretenduar shumë të na shpjegoj çfarë domethënie kishte Trumpi me politikat e veta për emigracionin apo çështjet e emigracionit në mënyrën se si amerikanët votuan në këto zgjedhje. Dhe nëse ka një informacion pak më të plotë dhe më të qartë, a kishte domethënie vota e emigrantëve? Si u qasën ata midis Trumpi dhe Harris në raport me këtë çështje të rëndësishme? Përfshi këtu edhe emigrantë të komuniteteve të ndryshme, qofshin ata hispanik apo qofshin ata të botës arabe? Thank you very much for having me at your Faleminderit shumë për ftesën në këtë intervistë. Dhe dua të falenderoj shumë edhe të ftuar të nderuar për këtë mundësi fantastike që më dhënë. Në fakt, votat e emigrantëve dhe minoriteteve në Shtetet e Bashkuara kësaj radhe dhe presidenti Trump, presidenti i sapo zgjedhur Donald Trump, u përpoq që të përpiqet shumë tek minoritetet, tek pakicat, duke menduar që gjatë fushatave u fokusuan në këtë situatë, duke menduar se ka plot shoqata me afroamerikanët, me komunitetin latin, edhe komunitetet të tjera në Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, gjatë fushatës e presidentit Trump, ai u sigurua që të shkoj tek shumica prej pakicave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me specifikisht komunitetit arab dhe ati islamik në Shtetet e Bashkuara. Dhe në fakt, tek shteti i Michiganit, kampanja e Trumpit zhvilloi më shumë se 100 takime me udhëheqës të komunitetit dhe individ të tjerë të ndryshëm,
Edhe kjo fitoi mjaft hapësirë, hapësirë të konsiderueshme në mënyrën që këto njerëzit të mësonin më shumë për fushatën e re të presidentit Trump. Nga ana tjetër, fushata e Kamala Harris zhvilloi vetëm 30 takime me komunitetin islam dhe arabat jem. Pra, ju mund të shikoni ndryshimin midis pikpamjeve dhe si funksionuan këto dhe punuan me emigrantët. Në fakt, fushata e Kamala Harris e mori për të mirë qenë, që ata do të votoheshin me demokrata, se demokratët gjithmonë janë të lidhur me pjesët e emigracioni, me pakicat, me gjithatë, ishte një çudi e madhe fakti që fushata e Trumpit kësaj radhe, në fakt, solli një ndryshim të madh për sa i përket qasjes ndaj këtyre pakicave që jetojnë në Shtetet e Bashkuara, si dhe për sa i përket mënyrës se si mund të qasen, sa mund të qasen këtyre komuniteteve. Po ashtu mund të shikojmë komunitetin latin. Dhe sa e rëndësishëm ka qenë për to situata me kufit dhe me emigrantët e paligjshëm që vijnë nga Amerika e Jugut dhe nga Meksika. Dhe lidhjet që ata kanë me këta individ, nga ana tjetër, ata votuan në shumicë për presidentin Trump në këtë fushat, sepse ata menduan dhe rëndësin që ka në jetën e tyre, përsa i përket ekonomisë më të mirë, politikave të taksave, dhe në të njëjtën kohë, ata panë një çështje tjetër shumë të rëndësishme. Si të ruajnë vlerën e familjes, dhe sa e rëndësishme është të ruajnë këto vlerat e familjes brenda komuniteteve, dhe sa e rëndësishme është për familjet e tyre. E njëta gjë më pas ndodhi edhe me pakicën muslimane dhe ata arabe. Dhe çështja tjetër e rëndësishme për ta, lidhet me dhënjën e një fundi luftës në Lindjen e Mesme midis Izraelit, Palestinës dhe Libanit. Dhe kjo konsiderohet një çështje shumë e rëndësishme për pakicën arabe dhe islame në Shtetet e Bashkuara. Ja kuptoj, qartësisht, domethënë duket me shpjegimin e zonjës Al Sawai se si kanë votuar emigrantët. Në një lloj forme, pak a shumë emigrantët kanë votuar pro familjes, që ka qenë një politike e Trumpit, kanë votuar për ekonomin, njësoj si emigrantët e tjerë, dhe sigurisht kanë parë qasjen që Donald Trump ka pasur në raport me emigrantët, qoftë edhe për angazhimin elektoral, me që më shpjegoi zonja Zeynep në lidhje të drejtë për drejtë shtete, që kanë pasur më shumë peshë emigrantët që ka përcaktuar pak a shumë fituesit. Ku ka qenë domethënëse? Shteti i Michiganit, kryesisht. Kryesisht shteti i Michiganit. Elona, ndërkohë do ta mbaj edhe pak në Skype zonjën Zeynep. Pse amerikanët votuan Trumpin? Çfarë presin ata të ndryshojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dhe me, nëse shohim, domethënë pikat kyçe të programit që ai ka pasur në të gjithë fushatën për zgjedhjet e 2024-s, çfarë pritshmërie kanë ata për Amerikën e viteve të ardhshme? I shpjegoj më pas ato pikat kryesore, si për ekonominë, i preku edhe Buxhuku, i preku edhe zoti Këlliçi, të shkurtoj shpenzimet e qeverisë, të forcoj luftën tregtare me Kinën, të rris tarifat për mallrat e huaja, ajo politika proteksioniste e ekonomisë amerikane pak a shumë, për emigracionin, vendos trupa në kufirin me Meksikën, përdor ushtrim për të identifikuar dhe dëbuar emigrantët e paligjshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të jap fund shtetësisë për fëmijët e prindërve pa dokumenta, pastaj te familja të rënjoset nacionalizmi krishter, të inkurajohen martesat, amësia, familja tradicionale, të shihet aborti si një çështje në nivel shtetëror, pa nënshkruar një ndalim në nivel kombëtar. Kam një problem me këtë ekranin këtu, po e shohim pak më vonë në publicitet. Tulën përfitimet për komunitetin LGBTQ+, tek politika e jashtme, pastaj do t'i shohim me Kreshnikun sapo të vim në atë pikë. Si do jetë Amerika, për Amerikanët? Pyetje shumë e drejtë, dhe në fakt nuk është kaq e lehtë për të përgjigjur, me gjitha të do të mundohem me çka di, me çka kam parë dhe me çfarë ndjej unë, sëpse ju po i referoni ndjenjës, pra aq sa të rëndësishme janë faktet për njerëzit, pra shumë dakord me parafolset, me Mirelën, me Gjergjin, të gjitha ato qëndrojnë deri në një masë goxhatë madhe, do me thënë. Trumpi gjithmonë përqëndrohet shumë fort e politika e brëndshme,
që mbasi ta ketë të fortë dhe solide politikën e brendshme, të reflektohet dhe kjo në politikën e jashtme. Po ai e bën të qartë, nuk e fsheh, nuk e ka fshehur ndonjëherë. Dhe ato që po thot tani nuk janë shumë të ndryshme nga ato që tha në 2016-ën. Por po të shikosh ndjenjën dhe perceptimin e njerëzve, Amerika në 2016-ën u nda shumë përgjysmë dhe u bë një ndarje shumë e thellë që në fakt na hidhëroi sepse njerëzit kaluan në nivele ekstreme. Ekziston mundësia që të thellohet kjo ndasi? Jo, unë mendoj që tani... përgjithsisht ta themi do jetë më mirë. Unë mendoj që do jetë më mirë sepse kjo fitore ka që thellë, është një thënie që e kam lexuar edhe në librin që kam shkruar, domethënë që në një farë mënyre, amerikanët kanë një lloj intuite për të zgjedhur presidentin e tyre, që të bëjnë më të mirën për shtetin e tyre. Për shembull, në 2016-ën ishin lodhur me politikanët me premtimet e tyre, pra establishmenti Hillary është një grua shumë e zonja dhe e aftë, por ishte një antare establishmentit, gruaja Bill Clinton kishte një histori dhe njerëzit nuk donin, më donin një nuk donin një ripërsëritje. Kështu që njerëzit e patën, por suportuesit dhe ata që mbështetën Hillary e patën shumë të vështirë ta pranonin këtë humbje. E themi që gjithë bota u çudit. Edhe Evropa madje filloi të fliste shumë keq për Trumpin përpara se ai të fitonte, gjë që ishte e drejtë. Domethënë, ndërkohë që do ju them vetëm një shembull çfarë ndodhi tani në konventën e Republikanëve në Milwaukee në korrik 3 ditë mbas tentativës së vrasjes së për Trumpin, atëherë u ndjen shumë të hidhuruar dhe filluan un do iki në Kanada, i pam dhe celebrity të Hollywoodit ata të shkretët që vuajn kaq shumë domethënë, edhe u ngritën dhe thanë që po fitoi ai, un do iki dhe kjo na çuditse dhe na hidhëronte shumë sepse e pam ndarjen në nivele shumë të thella. Unë e pashte njerëzit dhe familjat dhe njerëzit e mi, të cilët u ndan gjys për gjys dhe flisnin për politikën, ndërkohë që më përpara amerikanët nuk para flisnin kaq shumë. Kur i takova unë mbas Covidit, ata i thashin i bërë më keq se në Shqipëri, ju flisni për politikën, unë s'po ju ngacmoj. Politika krijonte ka filluar të krijojë dasi. Dasi dhe ndarje shumë të thella në familje, babai flet me djalin, vllai flet me motrën, zënka të mbaja. Të, do me thënë, personale dhe konkrete. Ndërkohë që kaluan të 4 vjetë, unë do të them diçka, çfarë do që bën Amerika, nuk pushon së çuditur i botën. Prandaj njerëzit nuk duhet të thonë që, oh, ç'ishte kjo që bëri Trumpi, ç'ishte kjo që bëri Bideni, apo ka, ata vazhdojnë ta çuditin botën. Ata vazhdojnë të bëjnë traditë thua, edhe kur ne na duket sikur e kanë shpërbër traditën. E çuditin pra, duke zgjedhur Obamën presidentin afrikan amerikan të parin. Duke zgjedhur Bidenin, thjesht që të mos zgjidhnin Trumpin sepse u lodhën me retorikën dhe me gjithë gjërat që shkaktoi Covidi, u krijuar një konfuzitet shumë i madh. Njerëzit ishin të pasigurt për shëndetin, mbi shëndetin nuk ka gjë, pastaj ekonomia kuptohet. Ndërkohë që tani, do më lejosh të them 2-3 gjëra për se si ndihen njerëzit. Mbasi u bë tentativa për vrasje dhe Trumpi nuk është se ndryshoi platformën. Trumpi atë ka do reduktoj taksat, Job Act, TCJ, ajo do të thonë që është Tax Cut dhe Job Act. Dy gjërat më kryesore, po të referohemi 5 pikave kryesore që kishte Trumpi. E para ishte ekonomia, e dyte ishte kufiri, i treti ishte punët, do me thënë ripërtëritja e punëve, healthcare, do me thënë shëndetësia, dhe ulja e përfitimeve të këtyre grupeve sociale, minoritete që përmendi dhe Mirela. Ndërkohë për shumë që për Kamalën ishte e ndryshme, e para ishte ruajtja e demokracisë. Pse? Sepse duke thënë që Trumpi është kërcënim për demokracinë, ajo e vendosi theksin aty. Ne duhet ta ruajmë demokracinë. Tani se sa e vërtet është kjo shumë relative. Se çu tha për të, edhe pastaj mbasi ndodhi vrasja, Biden i tha duhet ta ulim retorikën negative, dhe se kjo shkaktoi dhe atentatin, e kjo e bëri që ta sulmojnë, çfarë si bën akuzat, mbi 100 akuza për 5 çështje, do të thonë në New York, në Florida, në Washington, në Georgia dhe dy në New York, do të thonë, që ju e dini shumë mirë se çu bën me to. Dhe njerëzit u lodhën shumë nga këto premtime boshe, se Kamala mirë, dakor që është një figurë shumë më karizmatike se Bideni, kjo u bë qartë, po ti nuk po e ndryshon platformën, ti s'po ju thua këtyre njerëzve se si do ta mbrosh kufirin. Po, konkretisht, për çështje kryesore që impaktojnë jetën amerikanëve. Nëse Trumpi kishte rast me Bidenin për kapacitetin mendor dhe fizik, le ta lëm këtu domethënë, kishte kontrast me Kamalën për çështje të performancës dhe të meritës, sepse unë nuk do të shpërblej ty, sepse ti je zëvendës presidente dhe ke ardhur nga një familje kjo, apo ke këtë racë dhe ngjyrë, nuk ka rëndësi fare. Megjithatë, duke qëndruar shtrëmbë dhe folur drejt,
Po të mos kishte rikandiduar, pa të mos kishte deklaruar Bideni që unë do rikandidoj, sepse e çuditi gjithë bosën se ti nuk ke fuqi, ne po e shikojmë që ti po rrëzohesh, më fal shkallëve, tani ç'është kjo ti po thua po bën gafa dhe ti kjo ndoshta do të kishte patur mundësi që të kishte bërë një fushat edhe më të gjatë. Megjithatë, mos gjelej brenda kontekstit. Unë po them që një fitore kaq e thellë tregon që amerikanët e duan ndryshimin, do ta pranojnë. Duan të jenë të qartë. Dhe Trumpi është një si ta themi, një Trump më ndryshe, më pak më i përulur nga ajo që i ndodhi. Edhe ka evoluar në mosh, edhe gjërat i shef për termin e dytë pak më ndryshe, ndoshta midis asaj që tha Gjergji edhe. Pa, Mirele pasaj Gjergji do vite këtu. Kreshnik më prit. Këta të dy ishin përfaqësues, këta të dy ishin kandidatët. Nuk janë kandidatët më të mirë të dy forcave politike. Elita amerikane është në kriz, ka vite që është në kriz. U godit establishmenti, ashtu si kurse u tha, ik një Clinton, hajde një Clinton, ik një Bush, hajde një Bush. Amerikanët than, jo më, zgjodhën Trumpin me Hillary-n kur ishte përball, absolutisht më shumë potenciale se sa kandidatura e Kamala Harris, kishte sekretare shteti, e dënuar, e vënën në hearing, apo jo, për çështjen Bengazi etj. Etj. Por, ishte një njeri i testuar, i dal nga primaret. Kamala Harris ishte një zgjedhje deus ex machina për amerikanët, për demokratët, sepse rrethana ishte kandidatja për presidenta. Dhe vetë republikanët, duhet jemi të qartë, dhe republikanët nuk ishin shumë dakord për figurën e Donald Trumpit, por në këtë moment, ku çoroditja është shumë e madhe, sepse thash, elitat kanë hyrë në një spirale dhe mund të gjejnë veten mbas 4 vitesh, apo ndoshta dhe mbas 2 mandatesh të një presidenti, qoftë Trump, apo një president tjetër, për momentin, Trumpi ishte zgjidhja më e sigurt. Është provuar një herë, thash i dihen limitet, i dihen vendimet e forta, por aman i dihet dhe kjo që kur vjen puna mund të ketë show off, mund të ketë retorik, por nuk bëri asgjë të gabuar në politikën ndërkombëtare për amerikanët. Jo, është i qartë. Ul me Kim Jong-unin, e kam thënë. I ka thënë NATO-s tani 2% që do ta paguani ju se ngelëm ne duke u mbajtur. Okej, do ta diskutojmë më herë, do ta nisim kreshnim me këtë diskutim. Të brendshëm që flasim kështu në kafenën e tyre, thonë po ç'na bëri ne shumë mirë të na shtoi vendet e punës, le të jetë. Okej, Gjergj. Unë vazhdoja pak analizën që bëri Leona. Shiko, unë mendoj një gjë. E para, ne nuk duhet të hiperbolizojmë, ta mbi vlerësojmë rolin e individit në shtete kaq të konsoliduara si ç'është dhe kaq të mëdha si ç'është edhe Bashkuarët e Amerikës. Rolin e individit ke parasysh kandidatët për president. Po pra. Okay. Më thën Trumpin edhe zonjën Harris pa krau tjetër. Jo. Në më thënë, në shtete kaq të zhvilluara ekuilibri mbahet sepse ka grupe të fuqishme, ka interesa të fuqishme që te i kalojnë në mënyrë të jashtëzakonshme individin. E para, okay. E dyta, elita është shumë e vërtet që elita amerikane është në krizë, po elita amerikane është në krizë sepse ekonomia amerikane është në krizë. Fuqia tërësore e Amerikës, e Shtetit Bashkuar Amerikës është në krizë, ka vite që është në krizë dhe ka arritur në një dishez. Në qoftë se ta shikojmë me kujdes, dhe kjo është merit në fakt, premtimet ose zotimet që ka marrë Trumpi, flas në aspektin ekonomik, një gjë është e qartë. Ai përball Shtetit të Bashkuar të Amerikës është krijuar një grup shtetësh të fuqishme që të gjitha bashkë përbën një blok fuqishëm. Ato që quhet BRICS-i me shtetet fuqishme siç është Kina, siç është India, Brazili e shumë shtete tjera. Tani po ta vini re, është shumë interesant fakti që Trumpi mundohet që ta çajë këtë grup. Mundohet që të afrojë Rusin, duke caktuar Kinën si armikun kryesor të saj. Por kjo, mos harojmë një gjë, se ne duhet kalojmë nga platformat e mëdhaja dhe interesat e mëdhaja që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, tek interesi jonë vendor, pra rajonal edhe shqiptar. Në momentin kur Trumpi e ka bërë të qartë që ai do pushoj luftën me Ukrainën, me synimin që të tërheqë Rusin, për ta patur, për mos ta lënë Rusin të bashkohet bashkë me Kinën kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës, atëherë ne duhet mendojmë mirë se çfarë do të pasojash do ketë për faktorin shqiptar dhe për Shqipërinë. Lëvizjet e Trumpit. E kuptoj, Kreshnik, edhe duke ju referuar asaj që tha profesoresha zonja Zeynep Al-Sawai në Skype, kam përshtime duhet jetë akoma në lidhje me ne. Duke marë pikërisht mënyrën si votuan emigrantët, konfliktet në Gaza, edhe në zonat të tjera kanë ndikuar tek emigrantët, po edhe ato element të tjerë. Që do thotë konfliktet kanë ndikuar edhe në mënyrën si kanë votuar ata amerikanë, qofshin emigrant apo jo? Po, gjithë politika e jashtme. Po kishim sfinks... Qfar do me thënë je ka për amerikanët që jetojnë në Amerikë?
Pastaj ta shohim si duket nga krau tjetër, si duket përballë. Rezultatet në Michigan, veçanërisht në kryeqytetin e Michiganit që është Dearborn, na tregojnë qartësisht që zgjuarësia e Trumpit për të ndërtuar alianca me komunitetet arabe, muslimane, të krishtera konservatore të lindjes mesme, kryesisht në aksin e votuesit të Jemenit dhe të Libanit, që ai ka kontroluar dhe i ka komunikuar në përmjet krushku të ti libanez, i cili ka qenë shumë agresiv në ndërtimin e urave të komunikimit me votuesin libanez, që është një prezencë, është një diaspor shumë e shkathët dhe shdërvjet, e cila dominon Michiganin, dhe kjo të regoj që lufta në Liban dhe në Gaza kishte një domethënie të vërtetë, dhe megjithse Trump ishte perceptuar dhe ishte në perceptimin popullor amerikan, por edhe atë botëror si njëri pran Netanyahu-s dhe pran Izraelit më shumë se sa Harris, ai ja doli që bashkë me Grenellin të shkojnë në Michigan dhe të flasin hapur që ne do të jemi ndryshe këtëherë. Dhe shumë interesante, po të shihni tek politika e jashtme atje, do të shihni që Trump thotë do të siguroj, pra, do të mbështes Izraelin, thot, dhe do të jap luftës në Gaza në fund. Çfarë do të thot që do të mbështes Izraelin, do të thot që Benjamin Netanyahu do të ketë ditë vështira. Pra, nuk do të jetë i përkëdheluri, si që pretendohet, apo aq sa ka marketuar Benjamin Netanyahu këtë. Që do të thot? Kthimi juaj në historik në shpinë e bardh ofron një fillim të ri për Amerikën dhe riangazhim të fuqishëm ndaj aleancës madhe midis Izraelit dhe Amerikës, ka thënë Netanyahu. Ajo thot frikë. Ajo thot frikë. Ajo thot frikë se alternativa është Biden, nuk i kapi telefonin. Biden, kjo është diferenca. Pra, ka një diçka. Ai e ka ditur që të bëj edhe grimcën më pak të rëndësishme, ka ditur këtë herë që ta kaloj ke ana e vet. E ka ndërtuar një strategji brillante, e cila mori çdo amerikan. Sepse Erion ndërtoi, zonja Harris ndërtoi një bëri një autogol të madh. Pjesa më e madhe e retorikës së saj të fushatës u bazua mbi strategjinë që do t'i themi amerikanëve që Trumpi ju urren ju. Dhe ata çfarë thanë? Pra, u bazuan tek teoria që thotë, le ta themi ashtu anglisht, you can vote for someone you hate, ti mund të votosh, tha Harris, për dikë që e urren, but you can't vote for someone who hates you. Ju nuk mund të votoni për dikë që ai ju urren ju. Dhe ata duan të ndërtojnë, u përpoqën të ndërtojnë narrativën që pavarësisht se ju mund t'ia jepni Trumpit votën sepse ju e urreni atë, por mund t'ia jepni sepse do ju siguroj para më shumë në portofolin tuaj, do ju siguroj mirëqenje, Trumpi ja doli t'ia shkatërroj këtë narrativ Kamala Harrisit në mënyrën më mjeshtrore të mundshme, dhe shkoi takoi arabët, takoi libanezët, takoi hoxhallarët, takoi priftrit, takoi baballarët me Richard Grenellin në Michigan, baballarët në TC-në Michiganit dhe tha, ne nuk jemi fare ata që flasin për ne. Dhe shkatërroi narrativën e tyre, duke i hedhur me knockdown, ndërkohë që Trump mendonte se këtë round me Harrisin do ta fitonte, do të ishte një fitore me pik, ai e fitoi me knockdown. Dhe kjo ishte një strategji që u ndërtua prej ti jo rastësisht. Dhe ai ditit i ndërtoi këto, madje edhe vetë Grenelli, shkoi te komuniteti shqiptar në ditët e fundit dhe i ka thënë atyre me tekst që propaganda në mediat e Ballkanit që unë jam kundër Kosovës dhe kundër shqiptarëve është një mashtrim dhe është një gënjeshtër. Amerika është me ju, Trumpi do të jetë me ju, me shqiptarët dhe nuk keni për çfarë. E pra kemi në pjesën e fundit domethënien që ka presidenca e Trumpit për rajonin, për Shqipërinë dhe për Kosovën mbi të gjitha. Po me që jemi me zonjën Zeynep Al-Sawai ende në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, janë të trembur emigrantët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se siç më shpjeguat pak përpara, për shumë domethënie që kishte fushata e Trump, premtimet e tij, ata kanë votuar më së shumti për Trumpin, me sa duket, referuar gjithmonë në analizës tuaj. Pjesa tjetër e emigrantëve, ata që me shumë gjasë në politikat e tij të emigracionit, kanë familjarët e tyre që presin të vinë, le të themi nga kufiri me Meksikën, apo fakti që do të përdoret ushtria për të dëbuar ata që janë ende në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pjesa tjetër e mënyrës si do ndryshojnë politikat për dhënien e shtetësisë, qoftë edhe për deportimin për ata emigrantë që kanë probleme.
Ka një lloj ankthi tek emigrantët? There are some anxiety in there around the rreth kësaj çështje specifikisht, por ne duhet të marrim në konsiderat se shteti drejtohet nga ligjet. Dhe kushtetuta parashikon këtë çështje, sigurisht që emigrantët e palishëm nuk janë të mirëpritur, por janë të mirëpritur që të aplikojnë përmjet kanaleve të lishme. Dhe mendoj se kjo është e qartë. Dhe emigrantët e palishëm në Shtetet e Bashkuar kanë disa mundësi të ndryshme të ofruara nga shteti për të ndryshuar statusin e tyre. Tani, përsa, nëse do të jenë në gjendje për të qëndruar, ose nëse do duhet të largohen se nuk përmbushin kushtet. Deri më tani, njerëzit të cilët janë deportuar gjatë viteve të kaluar, gjithmonë gjatë historisë së Shteteve të Bashkuar, kur dikush gjendet se nuk po qëndron në mënyrë të lishme në vend, atëherë ai apo ajo deportohet. Megjithatë, ajo që ka ndodhur kësaj rade, përsa i përket ndryshimeve të cilat i ka përmendur Trumpi, po, pa tjetër, emigrimi i lishëm i cili do të vi nga kufiri Meksikën për vete tjere, me gjithate, emigrantët e palishëm nuk kanë për të qëndruar dhe Amerika do të mërët me deportimin e njerëzve të cilët janë aktualisht brënda Shteteve të Bashkuara. Ama nga ana tjetër, nëse shikoni çfarë ndodhi gjatë mandatit të parë, para 8 viteve, ne pam plot ndryshime përsa i përket ligjeve të emigrimit. Për shembull, për vende të ndryshme nga Arabia dhe në vende të tjera, qytetarët brenda Shteteve të Bashkuara dhe persona të ndryshëm të cilët janë banorë të lishëm, në fakt ato qëndruan kundër ligjit të miratuar. Ama nga ana tjetër, kushtetuta e Shteteve të Bashkuara thotë që nëse dikush ka emigruar në Shtetet e Bashkuara në mënyrë të lishme, ato kanë të drejtën nuk ka drejt për të deportuar këtë person. Pra me fjalë të tjera, ajo që ndodhi në fillim të presidencës së tij, pra gjatë termit të tij, ndryshoi pas pak javëve, sepse ka disa ligje dhe është kushtetuta aty për të mbrojtur të drejtat e banorëve të qytetarëve. Tani për sa i përket implikimeve ligjore, duke menduar se njerëz ka njerëz të cilët janë, ka njerëz që kanë frikë se mund të deportohen njerëzit e tyre të dashur, por nga ana tjetër janë duke i dhënë dhe një zgjidhje për të bërë disa gjëra të mundura dhe për të mundësuar që disa njerëz të qëndrojnë në mënyrë të sigurt dhe do të mundësojnë që persona të ke mundësi të emigrojnë në mënyrë të lishme në Shtetet e Bashkuara përmjet këtyre kanaleve të lishme dhe jo në mënyrë të palishme. Okej, Krishnik, edhe një pyetje të fundit kam të paktën për këtë pjesë diskutimi, mund ta rimarrim pastaj në kontekstin e domethënies që ka për rajonin ton. Do të pushojnë luftrat globale, konflikti me Ukrainën, situata në Gaza, po përtej Gazës tani më me sulmet e Izraelit në Liban dhe përtej Irani e tjerë e tjerë. Kjo është pyetje $1 million, kjo është pyetje e një emisionit të vetëm. Do me thënë, kjo pyetje nuk është se ka marrë një përgjigje, qoftë edhe orientuese nga mënyra se si Trumpi është shprehur për politikën e jashtme gjatë gjithë fushatës, po thua. Ka qenë i paqartë. Është shumë e rëndësishme, ai ka qenë i paqartë me qëllim. Me qëllim. Me qëllim. Dhe paqja e Trumpit është mbështjellë me një sasi të frikshme kërcënimi. Trump është president i dorës së fortë, është i linjës së ashpër, është president i cili e njeh dhe e ka evidentuar qartë armikun më të madh të SBA-ve, me të cilin ka një betejë pashmangshmërisht që do të ndodhë betejë me gjigantin kinez. Betejë do të jetë ekonomike, teknologjike, shumë dimensionale dhe është një betejë e pashmangshme për leadershipin e planetit. Tashmë, për shkuar tek formula duhet na shohim se cila do të jetë apo të ndërtojmë hipoteza për formulën e paqes që mund të ketë zoti Trump në kokën e tij. Përkatësisht për lindjen e mesme, konflikti izraelito-palestinez, i cili është në fazën e tij më të rrezikshme, pasi kemi një Benjamin Netanyahu me treshen Smotrich Ben-Gvir e djathta ekstreme që don eksplodimin e rajonit dhe zgjerimin e konfliktit, pasi kjo i zgjat jetën pushtetit Netanyahu,
dhe do të shohim se cila do tjetë formula Trump për planet e Netanyahu's për të kryer pastrim etnik në Gaza, më pas në Bregun Perëndimor, më pas në jugun e Libanit, si do të reagoj Irani, i cili shumë shpejt do të bëjë një goditje të fortë edhe ai në Izrael. Do të ketë një goditje. Do të ketë një ndezje shumë të fortë. Do të godasë Irani? Po, tani unë nuk meremi me parashikime, po bëjmë analiza, të kuptohemi. Do të ketë një zhvillim dramatik në lindjen e mesme. Sepse Irani... është test i madh, por domethënë është test i madh për të cilin duhet kaloj Trumpi. Tu do të shohim se si do të ndryshojë. Të shkojmë ke formula, cila është formula, do ta shohim. Të shkojmë në Ukrainë. Ka thënë do të vendos paqe dhe ka thënë përpara se unë të shkoj në shtëpi të bardh, hija e fitores time do të vendos paqen. Që do të thotë kur të flas me ofertë konkrete, do të vendoset që të shkemë të. Po kur themi pra, paqe, është paqe, fiton kush? Ja, aty. Do të themi këtu po të vitam. Ata që luftojnë në front, tek formula. Duhet kemi parasysh rregulli numër 1 në botë i paqes dhe i luftës është paqen e vendosin tryezat nëse ecën dhe përparon terreni. Pra, lufta në terren tregon apo është sinjal se si do të ndodh ajo paqja në tryez. Cili është cila është oferta e Trumpit për Ukrainën? Ka tre opsione. Opsioni numër 1 është që të thot Ukraina, njohim status quo, pjesën që ka marrë Donbas, Donjec, do të kaloj nën Rusin përkohësisht dhe detyroni firmosni. Sot Zelenski ka dalë, ka thënë, e mirëpres angazhimin e Trumpit për paq. Por është i trembur, sepse ende nuk e din ofertën. Mund tjetë oferta e dytë e Trumpit më agresive, që mund tjetë ne do të tërheqim Rusin dhe do të japim Putinit garanci që Ukraina për 20-25 vite nuk do të bëhet antare e NATO-s, që të zhbëj frikrat e pretenduara të Vladimir Putinit, ti ose të demontoj këtë argument të luftës. Ti demontoj argumentin e ti të luftës, ose pasi të ofroj karotën dhe të jetë një karot e pa gëlltitshme për Putinin, të hynë në fazën e përplasjes masive, e cila do tjetë më agresive se Putini dhe do të qoj Europën dhe rajonin atje në një skenar shumë të rrezikshëm dhe në një luft masive e cila do tjetë do të mbështjellë këtë ofert të paqes së Trumpit. Sigurisht ne urojmë që kjo të mos ndodhë, por skenarët janë këto si lexim. Po, si lexim ja sa çfarë është para thënë. Europa si do të ndikohet? Qoftë me deklaratat apo qëndrimet që ai ka mbajtur për për NATO-n, Kliçi, Milori, do ketë një efekt të shpejtë? Mendoj efekti destabilizim, pasiguri, si do të rikonfigurohet NATO, Bashkimi Evropian. Po, për rikonfigurimin e NATO-s dhe Bashkimit Evropian nuk pa shkuar aty akoma, efekti i parë që pe është raporti dollar-euro. Pati një pozitivitet në mënyrë imediate për dollarin. E dyta punës mendoj, duke parë të gjitha edhe mesazhet që tregove shpar, edhe ato nga udhëheqës Bashkimit Evropian, sheh shumë mirë që ka një kujdes të veçantë për ta trajtuar. Nuk ka entuziazëm, xixa, po ka kujdes. Entuziazëm ky është nuk luajmë dot më ato lojrat që luanim, jemi në kampe të ndryshme, ka ndryuar polet. Kështu që te ky poli këtu nuk shkojmë dot aty mbrapa, t'jap dorën një tjetër, them sa bukur e bëm. Jemi këtu. Dhe din shumë mirë që Trumpi e ka demonstruar këtë gjë me u situa, u referua shpar buxhetet e vendeve që janë anëtar të NATO-s. E ka treguar shumë mirë se si vepron. E ka treguar këtë gjë edhe kur ka trajtuar devojat e Gjermanisë apo varësinë e Gjermanisë nga për energji nga Rusia. Kështu që mendoj që Evropa është pak nervoze, cila vjen për çastin e Trumpit. Është nervoze. Ilori. Mos e merrni. Nervoze deri ku? Çfarë efekti do të ketë? Çfarë duhet të presin ata nga lëvizjet e Trumpit? Trumpi do ta lëri Evropën të ecë me këmbët e veta. Nuk ka më një Evropë që të bëj sikur ja del vet, por tek e fundit është gjithmonë Amerika që hyn në lojë, mban ekuilibrat me Turqinë, mban ekuilibrat me Rusinë andej. Një Evropë me Kinën po e po në sfond. Pra, një Evropë që bën sikur i bën të gjitha vet, por kur vjen puna duhet një regulator dhe një mbështetës shumë i madh. Kështu është e Trumpi, në fakt, sepse Evropa është një faktor që e do një mbështetje të tillë për vetë ekuilibrin që ka.
Por duket se kësaj radhe do duhet ja dal vet. Nxitoi ta uroj, kështu të vrentur edhe të zymte uruan të gjithë në fakt letë, nuk pati ndonjë entuziazëm të dukshëm. Por sidomos Olaf Scholz ishte i dukshëm në urimin e tij. Më i ngrohtë ishte Anglezi si gjithmonë. Por kjo është Evropa, mendoj. Megjithatë ne duhet të shohim pastaj faktorin shqiptar në këtë Evropë. Do të shohim pjesën e fundit, atë do t'i lëm një pjesë të dedikuar asaj analize, duke qenë se ne këto zgjedhje po i shohim pikërisht nga Shqipëria, sigurisht interesi jon mbase ka një kontekst tjetër, Vuxhuku, Europa. Një ndërhyrje të vogël desha të bëja un, un e diskutuam pak më përpara. Trump e do Rusin pa tjetër që të dali nga bloku i vendeve kundërshtare, sepse ka piketuar Kinën, që është armiku kryesor. Mos harojmë tjetrën që Rusia është vendi më i pasur në botë për burime natyrore, Kina është rrezik sepse ka teknologji. Pra ky është ndryshimi i madh midis Rusisë dhe Kinës. Fakti që ai e do Rusin për vete, pra do të thonë që ta afroi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, automatikisht e bën alat me Gjermaninë. Sepse Gjermania është shteti në Bashkimin Evropian kryesor që është kundër luftës në midis Ukrainës dhe Rusisë për arsye pikërisht të interesave të mëdha, interesave të gazit edhe natyrore. Domethënë, kjo është ai mendoi unë për veten time dhe tjetra është fakti që Trump ishte i pari që e bëri të qartë Europës që ajo duhet merret vetë me mbrojtjen e saj. Po. Por dëshiroj të them edhe diçka tjetër, jo se Bideni në këtë këndvështrim ka ndonjë luhatje të madhe nga politika që mendojmë ne që do ketë Trumpi. Këto janë politikat Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Absolutisht. Dhe këto ndryshime që ndodhin janë ndryshime taktike, jo strategjike. Po është një pritshmëri që është krijuar për shkak të pozicionimeve, deklaratave të qarta, edhe si president edhe si kandidat. Blendi, efekti pasqyrë që mund të ketë, çfarë na mësuan amerikanët me si votuan kësaj radhe? Surprizon, tha Elona. Ka gjasa që edhe që ky model të reflektohet edhe në Europë, në muajt në vazhdim, në të gjitha zgjedhjet që mund të përfshijnë shtetet rëndësishme. Në vitin e fillim vitit tjetër janë zgjedhje në një pjesë vendeve lindore. Reagimi ndaj zgjedhjes Trumpit është shumë i ndryshëm te Europës lindore. Pastaj fillojnë zgjedhjet qendrore për vendet kryesore të Bashkimit Evropian, Gjermanisë. Edhe normalisht mënyra se si zgjidhet në Amerikë pasqyrohet në Europë. Ka dinamik tjetër Europa, nuk është Europa e para 15 viteve, ka parti, lëvizje, të cilat janë artikuluar fort, janë shumë prezente në parlamentet europiane, nacionale, fenomenet në një pjesë janë të ngjashme, diskursi është i ngjashëm, kështu që mund të ketë një lloj efekti pasqyrë edhe në vendet kryesore të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania dhe Franca. Ka surpriza apo? Dhe pa diskutim dhe në vendet e Europës lindore, për mënyrën se si ato rreshtohen në gjuhë dhe në artikulim. Nga pikpamja strategjike, pse NATO është e përfshirë. Edhe të gjithë vendet e NATO-s janë përfshira në luftën në Ukrainë. Kanë dhënë para, kanë dhënë armë, apo jo, për 2 vjet. Dhe ka një numër shumë të lartë të vdekurish në dy palët. Është një konflikt me kostot jashtëzakonshme, ku ka pasur angazhim edhe financiar, edhe ushtarak, edhe moral, edhe në diskurs, edhe mediatik. Kështu që ky ndryshim i pozicionit për arsye të Trumpit për gjithë NATO-n është strategjike si që. Nuk është taktike vogël momentale. Po gjithsesi është çështje mendimi personal. E kundërta. Edhe nga kjo pikpamje është një sfidë që në vetveten ndikon në mënyrën e ndryshimit të gjithë diskursit besueshmërisë së vazhdueshmërisë së institucioneve, gjuhës së re midis tyre brenda NATO-s, NATO në raport me vendet e tjera dhe sigurisht që kjo pasqyrohet jo vetëm në vendet fqinje, po edhe në gjithë mund të krijojë pasiguri në shumë nivela. Pa diskutim, në rajone të ndryshme në gjithë botën. Dhe sigurisht testet kryesore është Ukraina, është lindja e mesme, raporti me Iranin, raporti me Kinën, me Tajvanin, me Kinën është Tajvanin. Dhe këto janë pikpyetje që do shikohen se si do zgjidhen, kanë qenë më parë, që në mandatin e parë të Trumpit, do shikohen edhe më sot. Por, marrëdhënia me vendet e Bashkimit Evropian, me vendet aleate të NATO-s, dhe raporti se si vendoset gjithë alianca në mënyrë strategjike në raport me këto konflikte madhore rajonale në kufi,
Këto janë ndryshime strategjike, nuk janë thjesht lëvizje taktike momentale. Unë mendoj të kundërtën. Unë mendoj që Trumpi është mediatori, negociatori më mirë. E pra, nuk shika ka që thjesht ta lexojmë Trumpin dhe efektin që do ketë. Më falni sekond. Të dy Trumpi si argument. Trumpi sipas mendimit tim është negociatori më i mirë i mundshëm sot i Shtetet Bashkuara të Amerikës për të afruar Rusinë me Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe për ta shkëputur nga Kina. Për ta shkëputur nga bloku i BRICS-it. Kuptohet kryesisht aliati kryesor Kina dhe India. Po në BRICS kanë dhe Indinë brenda ata. Po edhe India. Kanë garancinë është shumë problematike. Pra, Trumpi është mediator. Interesat janë të SBA-s, e cila nuk lëviz shumë nga aksi i saj. Lëviz taktikisht dhe zgjedh Trumpin si mediator, meqense ka kanalet e veta më të mirë pritura në flas me botën ruse, edhe me Gjermaninë, jemi realist. Por në themel, edhe politika që ka ndjekur Amerika deri sot me Bidenin, në themel saj çfarë ka bërë? Ka bërë që ti thotë Europës, nëse s'do paguani dhe nuk do mbrojni vet, ja ku e keni luftën të dera, kështu që mbrohuni, dhe kjo faktikisht është vazhdimsi e tezës së Trumpit që kur ishte në pushtet në mandatin e parë, dhe sot është pikërisht Trumpi i cili është mediatori i cili afron Rusinë brenda interesave perëndimore ta qymne kundër Kinës. Gjeç, jo vetëm një fjali. Mund të shtoj diçka? Pa, vetëm një fjali. Financiarisht, sa miliarda dolar Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë Ukrainës? Nuk ka rëndësi pa. 175 miliardë. Me triliona. Jo, unë e triliona, dhe kjo është problem, dhe kjo është problematike që do vazhdojë. Amerika, politika, dhe i si janë vot me gazin natyror, pse janë sa lufte, pra e ka bërë ofsetin, atë që ka unë me ka bërë, për është e balancuar. Jo, njerëzit janë të lodhur me këtë dhënje të parave pa fundësisht. Si para paguan? Tani unë mund të them shkurtimisht dy gjëra. Shumë shkurt të lutem se dua edhe një herë të jap fjalën zonjës Zainep edhe më pas të shkojmë në publicitet për të pasur mundësi të dëgjojmë live fjalimin e Kamalas. Sa të rregullojmë teknikisht. Për politikën e brendshme, Trumpi pak a shumë e tha dhe di, po kishte një kuriozitet të jashtëzakonshëm për gjatë mandatit të parë, se çfarë do bëj Trumpi me politikën e jashtme, sepse ishte një gjë që ai nuk ishte politikan dhe nuk ishte marr. Pra si do i mbaj këto balanca dhe të gjithë e dim çfarë u tha që do ndodhi, çfarë ndodhi dhe në faktikisht në politikën e jashtme pothuajse nuk bëri gabime fare, ndoshta disa të vogla për ndimin. Po ka diçka tjetër që po vetëm atëherë ai tha 2016-s dhe 2020-s dhe bota e 2016-s me 2024 nuk janë e njëjtë. Jo, e drejtë, e drejtë. Do ne lexojmë Trumpin me atë që kemi parë. Do të them që ai tha që unë do e zhduk ISIS-in, i premtoi amerikanëve sepse bota u tmerrua nga aktet terroriste të ISIS-it dhe bota ra dakord që për 3 muaj ISIS-i ishte zhdukur, nuk pa më asnjë akt terrorist të ndodhte në Evropë. Tani Trumpi ka thënë për këto të dyja. Unë e kam ndjekur, domethënë me shumë kujdes dhe ka thënë, "I'll take care of the war", pra unë mos u bëni merak, do kujdesem unë. Ka bërë telefonat në qershor me Zelenskin dhe çështjen e lindjes së mesme, siç e shpjegoi Kreshniku shumë mirë, domethënë me takt dhe diplomaci. Dhe ne tani të gjithë shpresojmë që Trumpi dhe në lidhje me Evropën, vetëm këtë për Gjermaninë do të them që ai të paraqitet pak më i latuar dhe më diplomat, jo se ato politika nuk i ndryshon ai. Për shembull, në konferencën, në konventën e Republikanëve në Korik, erdhi një grup shumë i madh i pushtetarëve gjerman me rang të lartë dhe reporteri që raportoi tha, këtë radhë, tha, gjermanët, tha, kanë ardhur shumë, duan të atakojnë Trumpin këtu në Milwaukee dhe të mos jenë të papregatitur si ishin në 2016. Ky reporteri çfarë media ishte? A ishte reporteri gjerman? Ishte gjerman, ishte i pa anshëm. Gjermanët sot janë vetmit që janë tallur me Trumpin. Jo, ishte i pa anshëm, ai fare kanë ardhur, tha, dhe nuk duan të jenë të papregatitur si u gjendën në 2016. Dua të jap fjalën e fundit përpara se të shkojmë në publicitet zonjës Zainep, nëse ka diçka për të shtuar gjithmonë kur flasim për politikën e jashtme, pritshmëritë që kanë qoftë amerikanët, qoftë, po themi, bota nga si e shef Shtetet e Bashkuara të Amerikës nën presidencën e Trumpit, kudo që të jenë të vendosur sytë që kanë pritshmëri.
Në përgjithësi, pritshmëritë tani më për presidentin e zgjedhur Donald Trump me kalimin e kohës janë se politikat e brendshme konsiderojnë gjë më e rëndësishme për amerikanët, për individet amerikanë. Dhe kjo vlen për vlerat familjare, për ekonominë, për sigurinë në kufi. Nga ana tjetër, për sa i përket arenës ndërkombëtare, ne shikojmë që konsiderohet si shumë e rëndësishme për shumë amerikan, sidomos për amerikanë që vin nga lindja e mesme, nga bota muslimane, nga bota arabe, si edhe për personat që vin nga Ukraina dhe nga Rusia, pra nga vendet ku është duke ndodhur këto luftrat. Edhe mendoj se kjo është një administratë e re, e cila është ndërgjeshme për këtë situatë dhe ka një taktik të re, të cilën duhet të marrë në konsiderat. Ata nuk duan të përsërisin gabimet e administratës Biden, sidomos për sa i përket gabimeve në lindjen e mesme gjatë dy viteve të fundit dhe sidomos për sa i përket luftës midis Rusisë dhe Ukrainës. Dhe kjo konsiderohet si çështje shumë e rëndësishme dhe në fakt amerikanët, individët e lidhin ndodhin në Evropë më shumë se sa interesohet se çfarë në lindjen e mesme. Dhe në fakt ne jemi duke parë se ka shumë presion. Ne shikojmë se ka grupe të ndryshme të cilët përpiqen të ushtrojnë trysni qeverisë dhe ato kanë marrë premtime nga presidenti Trump gjatë fushatës së tij, ku ai premtoi se ka për të dhënë fund luftrave dhe pashtu ka për të zhvilluar ekonominë e Shtetit të Bashkuara. Dhe kjo ka për të sjellë ndryshime të shumta në mentalitetin e individëve amerikan. Nga ana tjetër, ne pashtu të marrim në konsiderat fakti se kjo është administrata e dytë e fundit e presidentit Trump. Pra, presioni mbi të nuk është njësoj si presioni që ka pas gjatë mandatit të parë. Nga ana tjetër, ekonomia u ndikua mjaft gjatë administratës së Bidenit, ka pasur miliarda para të cilat janë shpenzuar për luftra të ndryshëm. Dhe amerikanët janë të shqetësuar, të zemëruar, të mërzitur për këtë fakt. Pra parat e tyre që vilen nga taksat shkojnë për të mbështetur këto luftra. Dhe presidenti Trump ka premtuar që ti mbaj këto para të brenda vendit, ti investoj në ekonomi, të lulëzoj ekonomia dhe në fund të ditës ne kemi një numër të konsiderueshëm një person që është biznesmen. Dhe kjo ka për t'i dhënë atij një nivel më të lartë përsa i përket mënyrës se si publiku amerikan e shikon atë. Dhe diçka tjetër që dua të shtoj këtu është se jemi pak a shumë në fund edhe kemi një lloj urgjence për të shkuar në publicitet, kështu që do doja ta përmblidhnit brenda mundësive. Ky është diçka e re për president Trump dhe diçka që nuk ndodhi në fushatën e parë. Ok, shumë faleminderit, shumë kënaqësi që ishit me ne, isha me Zainab Al-Sawai në pjesën e dytë të programit në lidhje të drejtë për drejtë me Skype dhe në përgjithësi në panelin në studio, ne jemi munduar të kuptojmë pak a shumë si do tjetë Amerika në presidencën e Trump, çfarë presin Amerikanët në të gjitha nivelet, në ekonomi, në drejtësin sociale, apo qoftë për çështje të rëndësishme si emigracioni dhe politika jashtme, edhe pak a shumë çfarë efekti pritet të ketë për te Shteteve të Bashkuara të Amerikës në nivel global. Shkojmë shumë shpejt në publikë citet, edhe kthehemi më pas me gjas duhet jetë drejt për drejt koha kur Kamala Harris do të mbaj fjalimin e saj për këto zgjedhje, nëse do të kemi mundësi do ta ndjekim edhe ta shohim live dhe do t'i japim një kod veçantë analize të gjithë domethënies që presidenca e Trumpit do të ketë për hapësirën shqiptare, për Kosovën, për Shqipërinë, përgjithsisht për rajonin tonë.